Jemi një komunitet i përparuar, i civilizuar dhe kompatibil me vlerat euro-atlantikë. Adhe nëse gjykata pritë të qatësoj këtë qështje për disa raste konkrete në aspektin juridik, në atë që quatë memorje kolektive, kanë kalu 20 vjetë, ma shumë se 20 vjetë, nga lufta. nësë ndalimi në një aspekt veçant, ka qenë një dokumentar që televizioni publik sërë për shamullë ka përgatit për 20 vjetorin e kosharës, që është betej ku ju keni marë pjesë, është një prej pjesëve ma, ma të lafdishme të angazhimit të, të krejt u që edhe në Kosovë le që s'kemi botë diçka të tilë, të, til, të, të athi produksioni, po du di a e keni po ato, a se ka nevojë e sërbë të mejnës, televizioni publikës sërbis me jnës kenu që u shovra, a Ramadani, për shambu. A e para a shëndrën, 6 milion vete kam po një YouTube ato, e dyta si ndjeni kur është një të nskenuar prej, prej RTS-it ato? Po, thua se gjitha e, emisione dokumentare që kanë bëjnë me BTE në Kosharës, po dhe me BTE tjera, tjera, i kam shiqu, edhe është interesant kur është një protagonist në emision, me cilën ti ki bashkë pos... bashk bisedu në vizionë. Ishte foto tua në vizionë? <laughs> jo, do të thotë, ki pas kontakt to... gjatë luftës. Ah, okey. Do të thotë, kemi shkëmby, fjalë, me zveti, e tjera. Po thoni me oficer të ushtërisë tëne? Shau, në emision e shau, një ushtarak të cilët unë i kam baftjes, mundërzu, e tjera, tjera, po ka qeni distancë, edhe aj ka arritë që ti mbjetoj asaj situate dhe gjdo komandante luftetari ka përjetimet e veta dhe do të thështore të njajshme e tjera. Êshtë fakt që të regimin që e plasojnë ata, do tho të thotë si njarje, është e vërtet, kompletaj skenari që ka ka ndohë, mm -hmm. fillon nga data në në e tjera. E, ato kanë hesht një kod gjatë, po ja që presjoni i pjesmarzve të asaj bete, familjarve, e tjera. Pashtu interneti e ka bat vetën mm -hmm. me hapin e forumeve, shkëmbimit të përvojave e tjera. Që tani o dashtë edhe shteti mu marrë me këtë punë, edhe si me arsitu humbjët që i kanë pësu në atë bete. Edhe që meritat mos më imbetu shishim të arët Kosovës, o dashtë me saju që forcët e tyre jenë përbalë me një makineri të fuqishme, të ushtrive të përrendimit, mercenarve, të, të e shalonet të ushtrisë Shqipërisë, kurse ne si ushtri që njëmë trajë Kosovës e kemi pas një rol marginal. atër. Mm -hmm. Do thotë me këtë, ata mundohen me arsitu pëse jenë dëtyru mu spostu të ratë hapsirë gjografike me nakalu neve edhe ne kemi kontrolu dikon segmentin kufitar në gjatsi tëri në 22 kilometra. Uh, edhe për kundra asaj që kanë uh, humbë beten, mundohen me mitizu, do thot që shmitizohen me uh, beten e Kosovës, me litin 1389, <të të të nënë, që kanë humbën nga perandoria otomane e tjera. Do thot edhe humbjet mi këthynë uh, borje apo krenari komtare. Fakti është që ne nuk kemi pasë forcat huja të. Totali i ushtarëve tonë, fillimisht për flasë me datë në në nuk ka qenë më imazë se një batalion, do të të deri në 350. Nga këto 350 luftetarë, gjysë më atyre kanë qenë, do të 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 komandë, logistikë, prapavijë, mjekësia e tjera e tjera, kërse gjyqma tjetër pjesa aktive që marim pjesë në zhvillimin e operacionëve. Por kemi përfundu si një brigadë shumë serioze, uh, dheri në 3.000 uh, pjestarë, zhvillum me gjitha ato segmentet e nevojshme që duhet mi pasi një brigadë, edhe si uh, një tërsi është uh, uh, tani operacionale me zhvillu edhe operacione me të komplikuar. Do Tho... Tho thotë është merit e djemëve dhe vajzëve shqiptarë,